Angela, ka pra përveç dhimbjes, ka një pakënaqësi tek populli turk se ndoshta mund të ishte bërë diçka më shumë, të paktën a shprehet? Ka dhimbje. Një fshat që është i njohur për historinë e vet Antakja, 18.000 banor nuk kanë as emër, as mbiemër tani. Do të thoni ju si nuk kanë emër mbiemër, janë të regjistruar gjithë në popullsi. Por ama si do i ndalen për varre? Varret janë me numra tani. Pastaj janë me numra, janë perceptuar, pastaj do vendosen në vend të tyre. Dan gata po mundohen. Janë sepse kur bëk një tërmet e tjerë, nuk ra vetëm në një zonë. Ra te spitali, ra te vendet e punës, ra te shtëpit, ra te vendet e institucionale, ra te gjitha. Kështu një papullsi, një pakënaqësi është e madhe. Për shembull tani kanë në ata një rezidencë e madhe me 1000 shtëpi, si mund të themi, ose apartamente, ata që i kanë bërë, ishin duke janë mbapër, ka Stambolli, në aeroportu kap. Kemi ndërtesa, ku një tjetër që është ndërtes, 50 vjeqare, një tjetër është 20 vjeqare dhe është shëmbur. U bën statistika për ndërtesat, për të 6.000 ndërtesa në fillim, akoma ju për 10.000 ishin, para 2 ditëve, doli statistika në këto 10 qytete, ndërtesat që janë bërë në vite, nga vite 1950 deri në 2000 e njësh e sipër, si shteme, është parë që në këto 10 qytete, në 9 qytete, më shumë se 50% që tyre, ku fillon 53, 54, 61%, janë bërë pas vitit 2001. Ndërtesat janë 20 vjeçare dhe më pak. Vetëm Adana kishte një përqindje nga 38% ishin bërë pas vitit 2001 dhe 36% ishin bërë në viteve 1980, 2000. Të tjerat janë përqindje të vogla që janë bërë para 80-s dhe mbase me datë që nuk dihet. Por ama gjë e të mërshme,